Tirana është rikthyer në kryet e Superligës në javën e 28 pasi Bardhe Blut mposhtën në 2-1 Kuksin e Elbasan Arena, ndërsa kjo erdhi e kombinuar me barazimin e Partizanit në Rogozhin. Kampionët në fuqi e pan veten në vështirësi në minutën e 51, kur Rashiti barazoi për Kuksin pas golit të Ardit Hiles, por në minutat e fundit një gol i Florent Hasanit me penalti i dha 3 pikë të vyera të besuarve të Orges Sheit. Megjithatë, ky episod lash gënjim te trajneri Kuksit Raman Allaçi, i cili për Report TV pas ndeshjes u shpreh. Nuk kam ende i qartë në lidhje me 11 meçin. Lojtari nuk e ka prekur topin me dorë, ndoshta mundi ketë rënë në sup, në kokë, nga koka në sup lojtari i Tiranës, por lind pyetja, supi nuk mund të hiqet dot nga pjesë e trupit. Është e pamundur. Pra dora është kjo dora. Kjo tur sup. Atëherë nuk mundesh dot që ta largosh pjesën e supit nga pjesa e trupit. Tre pikët janë shumë domethënse dhe shumë të rëndësishme për pozicionin ku jemi, edhe pse luanim të fundit, thjesht që presioni kalon tek skuadra që luan në fundit. Gjatë kampionatit kemi pas shumë ndryshime të pozicionesh. Dhe kjo është faza më e rëndësishme. Me herët Partizani humbi krenë për shkak të barazimit 1-1 me Egnatian, të kuj shënuan në minutat e para me Christian Ba, por kur arbitri PP e gati të mbyllë të sfidën, Zenjula i shtangu kryeqytetësit dhe bëri që Rogozhinasit të mos dilnin pa pik nga ky takim. Pas 28 javësh kampionat, Tirana u dhesh me 50 pik, 2 më shumë se Partizani ndjekës, ndërsa Egnatia rënditet e treta me 42 pik, një më pak ka Vllaznia që këtë fundjavë mposhti 3-1 Erzenin. Sakaq po të dielën Laçi përmbysi 1-2 Teutën, ndërsa në vendin e fundit qëndron Kastrioti, që për shkak të situatës së krijuar me arbitrat, ndeshjen e kësaj jave kundër Bylisit se ka luajtur ende. Kjo do të ishte një përballje përmbietes, pasi Bylisi renditeti 9-ti me 2 pikë më shumë se Krutanët.